pasi jemi nisur nga Burreli dhe kemi përshkuar fshat Razenishte Burgajet, në të hyrë të fshatit Lis, ndalemi për të soditur peisazhin. Grup mali që kulmojnë me malin e Dejës, mbajnë në gjirin e tyre fshatrat Vik, Vinjol, Shli, Shqefën, Barbulej, Urzal e Dugagjin, e ndërsa mbi to, shtrihet madhështor, matsukulli i kullave që rritën qëndrestar heroik. Pikërisht në shpatet shkëmbor, në kufijt e matsukullit dhe shliut, gjendin rënojat e një kishe mesjetare, të cilat, nga i madh e i vogël, sot njihen si shën trinia e matit. Në vitin e largët, 1462, aty u mbajt një kuvend kishtar i kryesuar nga vet krye peshkopi i Durrësit dhe këshilltari i kryetrimit Skënderbej, Pal Engjëlli. Në relacionin e këtij kuvendi të shkruar në latinisht, ndodhet edhe kjo fjali në gjuhën shqipe të kohës: unë të pagesont premenit, tatit, e birit, e spertit, senit, që është formula e shenjtë të pagëzimit të të krishterve, dhe do të thotë, unë të pagëzoj në emër të atit, të birit e të shpirtit të shenjtë. Kush e shkruaj ti tekstin në kësaj formule në gjuhën shqipe dhe kur? Kush e zbuloj këtë dokument nga arkivat mesjetare, ku dhe kur? Këtyre të pyetjeve, tashmë, ju është dhënë përgjigje gjatë shekullit të kaluar në konferenca shkencore dhe botimet e studiuesve shqiptar e të huaj. Por se kush ishte personi që e lokalizoi vendin në krainën e matit, ku mbajt ky kuvend dhe u shkruaj dokumenti me vlera historike për kombin ton, pak kush ja njeh meritat. Arsyeja e udhëtimit ton këtë herë është pikërisht të risjellim në vëmendje kontributin e Trefisht, shkruesin e dokumentit, zbuluesin e këtij dokumenti dhe lokalizuesin e vendit ku shkruajt ky dokument. Rruga për të shkuar te vendi ku ndodhe kisha e Shëntrinis kalon mes përmes fshatit Lis. Si pas relacioneve kishtare, Lisi ishte dioqese peshkopatës së Durrësit që kishte në varësi jo vetëm kishat e hapsirës së sotme të matit, por edhe të krahinave fqinje. Lisi ishte një nyje e rëndësishme e kryqëzimit të rrugëve që vinin nga Bregdeti dhe ultësira perëndimore në përthellësit e luginës së matit për në dibër e mëtej drejt lindjes. Deri në fillim të shekullit të kaluar, këtu ka qenë qendra administrative e krahinës së matit dhe një nga tregjet më të rëndësishëm që e frekuentonin jo vetëm matianët, por edhe dibranët e mirëditorët. Pasi kalojmë qendrën e Lisit, rruga e asfaltuar na e lehtëson udhëtimin deri në degëzimin për në fshatin Shli. Por ne do të marrim tërmaljen e shpateve kodrinore në për rrugën e ndërtuar një shekull më parë, në periudën që njihet si koha e mbretit Zot. Kjo rrugë ka shërbyer si arterje nacionale që lidhte krainën e matit me atë të Dibrës. Me krijimin e lidhjeve të reja rrugore, tashmë kjo frekuentojt nga matianët e fshatrave Vik, Vinjol e Matsukull dhe fare pak nga dibranët e qafmurës e Mëtej. Në gjarpërimet e rrugës të bëjnë përshtypje kaldrëmi i shtruar me gur të zonës. Edhe muret mbajtëse, me gjithë se janë ndërtuar një shekull më parë, ende qëndrojnë të fort të lidhur si mure kështjele. Peisazhi kodrinor me shpatet me pisha na shoqëron në udhëtimin ton drejt malit të Dejës. Jemi në ditët e para të nëntorit, por pyetja janë akoma nën petkun e gjelbërt. Natyra e bukur malore, të grisht të shijosh ajrin e pastër, aromën karakteristike të pishave dhe fëshfërimën e gjetheve të lisave që shkëlqejnë nga rrezet e diellit. Udhëtojmë drejt shpateve të malit të Dejës, mbarsur me shumë vende historike. Mbi një kodër, ku janë vendosur antena për shpërndarjen e valve të telefonisë, ndodhen rënojat e një tjetër kishe apo manastiri mesjetar, Shënmëria e Lisit, ku në vitin 1594 është mbajtur një kuvend barkombëtar për kryengritje kundër pushtuesve otomanë. Por ne do të vazhdojmë drejt shpateve të lartë për të shkuar në vendin
ku ngrihesha antrinia. I afrohemi fshatit Vik, dikur lagje e Shlliut e tani fshat më vete. Vite më parë, ky vend gumëzhinte nga grumbullimi i lëndës drusore të mbledhur në pyjet e Mazdejës, ndërsa sot hesht. Heshtje që hesht, sepse si në shumë fshatra, shumica e banorve janë larguar në kërkim të një jete më të mirë, ndërsa objektet, që dikur shërbenin si qendër sektori për bujqësin, blektorin dhe shfrytëzimin e pyjeve, sot porënohen pak e nga pak. Tek ecim në rrugën e kufizuar me shkoza dhe me ahe të rinj, na shfaqet masivi shkëmbori qetrasoli, i cili qëndron si një kësul mbi majën e butrojës. Vetëm pak minuta afër ti ndodhet vendi ku ishte Sante Trinitatis dhe e Mafia, apo Shën Trinia e Matit. Arrim në destinacionin ton, vendi ku ngrihet memoriali kushtuar shkrimit të parë shqip dhe Shën Trinisë së Matit. Këtu, Palengjëlli ka mbajtur meshat e tij dhe njerëzit u pagëzuan për herë të parë shqip. Të ngjall emocion, një ëndër e realizuar në një vend të bekuar. Unë të pagëzon për emni tatit e birit e spertit seri, Palengjëlli, këtu me 8 nëntor të vjetit 1462, në kishën e Shën Trinisë, nga Palengjëlli, kryepeshkopi Durrësit, këshilltari Skënderbeut, shkruhet formula e pagëzimit. Pse erdhi në këto vise Palengjëlli, kryepeshkopi Durrësit, bashkë luftëtari dhe njëri prej këshilltarve më të respektuar të Skënderbeut? Pse u ngjit këtyre shpateve në vjetin e largët 1462, ku mbajti edhe një kuvend kishtar? Siç del nga përmbajtja e dokumentacionit të kohës, me rastin e një vizite baritore, Palengjëlli u ndal në kishën e Shën Trinisë së Matit, ku më 8 nëntor 1462 organizoi një kuvend kishtar. Si pas praktikës së kohës, lëshoi një qarkore me aktet e këtij kuvendi, ku në pjesën më të madhe janë rregulla që sillen rreth detyrimeve të klerikëve në proceset kishtare. Veç të tjerash, ai porositi priftrint që, kur pagëzimi i fëmijëve është i pamundur të bëhet në kish, të udhëzonin besimtarët që këta veti pagëzonin në shtëpi, duke e thënë formulën e pagëzimit në gjuhën popullore shqipe. Unë të pagëzon për emeni tatit e dbirit e të spertit senit, që në gjuhën e sot me shqipe do të thotë, unë të pagëzoj në emër të atit, të birit e të shpirtit shenjt. Janë fjalë të gjuhës shqipe që artikulojnë formulën e shenjtë të pagëzimit të ritit të krishterë. Ato njehen si teksti më i vjetër i shkruar në gjuhën shqipe, i zbuluar deri më sot. Për vizitën e tij në këtë vend, janë shkruar me 10 shkrime studimore dhe janë mbajtur disa konferenca përkujtimore. Ato flasin për aspektin historik dhe gjuhësor të vendimeve që u morën në kuvendin kishtar të Matit, veçanërisht për rëndësinë historike që kanë ato pak fjalë në gjuhën shqipe të radhitura në vendimet e këtij kuvendi. Është e pamundur të trajtohen në këtë dokumentar studimet e vargut të gjatë të studiuesve shqiptar e të huaj që janë marrë me studimin e tyre. Por, po i referohemi dy shkrimeve të publikuara në vitin 1962 me rastin e 500 vjetorit të dokumentimit të shkrimit të parë shqip, formulës së pagëzimit. Gjuhëtari i shkuar e Qerem Çabej, kur flet për mbajtjen e këtij kuvendi, thekson: "Ky është i pari kuvend kishtar që dim nga historia e Shqipërisë. Ai nuk ishte vetëm një sinod krajinor kishtar, por mbledhje fetaro-politike, ku krerët e kishës, bashkë me parësinë e vendit, bisedojnë e marrin vendime për të shpëtuar që mund të shpëtohet nga visarja ti fe e adhe, koncepte që për atë kohë përbën një njësi të pandar. Në këto rrethana, nuk është çudi të mendohet që prapa kuvendit të Matit të ketë qëndruar vetë Skënderbeu, dhe pikërisht zgjedhja e Matit si vend mbledhjeje, një krahin relativisht e lirë në atë kohë dhe si të thuash vatra e derës së kastriotëve, mbase nuk është një gjë e rastit në këtë mes." Duke ju referuar tekstit,
unë të pagëzoj në emër të atit, të birit e të shpertit shenjt, Çabej thot. Fjala shpertit e përdorur në këtë tekst, më fort se një shkrim gabim të shpirtit, do menduar se kemi të bëjmë me një trajt reale të shqiptimit krajnor, si kundër flitet edhe sot në anët e matit e të lurës, ku thonë pikërisht shpert, më duhet shperti. Prandaj, do të mendohet që shkruesi i pari këtë dokumenti ka qenë prift i atyre anëve. Ky tekst është pjesë përbërëse e një qarkoreje 37 fletëshe, shkruar në latinishtën e kohës, në përmjet së cilës, Pal Engjëlli ka bërë vërejtjet e veta për gjendjen kishtare. Arsye që e nxitën atë të jap urdhra të këtill janë të ndryshme, por si duket, më bindëse është atmosfera e luftës kundër Osmane. Një gjë të tillë e përforcon edhe historiani Kristof Frashëri në një artikull të botuar në gazetën Drita në nëntor të vitit 1962. Duke folur për kuventin kishtar të matit, a i thekson. Në mesjet, krahina e matit bënte pjesë nga pikpamja administrative kishtare në një dioqez më vete në shkallë peshkopate me Seli Lisin, sot një fshat nga më të rëndësishmit e kësaj krahine. Si zakonisht, edhe këtu Selia i dha emrin si dioqezës, dioqeza e Lisit, peshkopata e Lisit, ashtu dhe titullarit të saj, peshkopi i Lisit, në nënvartësinë të cilit ndodheshin të gjithë famullitarët e kishave dhe rektorët e manastireve të krahinës së matit. Trajta latinishte, episkopo Lising, ose episkopus Lizensis, që ndeshet në burimet mesjetare, i ka shtyrë mjaft studimtarë të shkasin në gabim, duke kujtuar se kanë të bëjnë në peshkopatën e Lezhës. Edhe sot në matë ruhet në traditën popullore kujtimi i Lisit si kryeqendër e krahinës dhe si seli e peshkopatës së zhdukur pas vendosjes së plotë të sundimit otoman. Formula e pagëzimit është një monument i gjuhës shqipe të shkruar. Për rëndësinë dhe vjetërsinë e teksteve të gjuhës shqipe kanë folur akademik e studiues të shumtë, të huaj e vendas, duke ju dhënë rëndësinë që kanë në aspektin historik e gjuhësor. Referuar relacioneve mesjetare, dëshmohet se gjuha shqipe e folur është datuar shumë përpara asaj të formulës së pagëzimit të kuvendit të shën Trinisë së Matit. Ka zëra se edhe gjuha e shkruar shqipe është më vjetër se kjo e formulës. Por deri më sot, e dokumentuar me tekste të shkruara, si më e vjetër rezulton teksti i formulës së pagëzimit e shkruar në shën Trininë e Matit. Mbase edhe kjo do të mbeti kohë pa zbuluar, ose nuk do të zbuloj kur, në qoftë se studiuesi rumun Nikolaj Jorga nuk do të gjente në bibliotekën Laurentiana të Firenzës në Itali dhe ta publikonte në vitin 1915. Si një studiues përparimtar, ai dha një ndihmës të vyer për historinë e gjuhës shqipe dhe mbajti qëndrime pozitive për fatet e Shqipërisë pas luftrave ballkanike të fillim shekullit të kaluar. Veç leksioneve që mbajtën në Bukuresht për këto çështje, ai botoi dhe libra, siç është Historia e shkurtër e Shqipërisë dhe e popullit shqiptar, të cilat shërbyen si argumente për delegacionet shqiptare në Konferencën e Paqes pas luftës së parë botërore. Për të gjitha këto kontribute, në mesin e viteve 30 të shekullit të kaluar, mbreti Zog i dhuroi Nikolaj Jorgas një trual në Bregdetin e Sarandës. Mbi atë trual u ndërtua një institut me emrin e tij për studime dhe kërkime arkeologjike. Vargu i studiuesve që trajtuan tekstin e formulës së pagëzimit nga ana gramatikore dhe morfologjike është i gjatë dhe dobiprurës. Ata u mjaftuan duke pranuar se ajo u shkrua diku në krahinën e matit, por pa e lokalizuar kusht vendodhja e kësaj kishe që Pal Engjëlli thirri këtë kuvend kishtar? Pra, kusht Sante Trinitatis dhe e Mafia e shkruar në qarkoren e këti kuvendi? Kësaj pyetje nuk i u përgjigj asnjëri nga studiuesit që morën pjesë në vitin 1962 në konferencën jubilare kushtuar 500 vjetorit të kuvendit kishtar të matit. Në fakt, shkak parësor i mbajtjes së kësaj konference ishte përkujtimi i tekstit më të vjetër të gjuhës shqipe, mishëruar në formulën e shenjtë të pagëzimit kristian. Kjo enigmë shqetësonte edhe studiuesin Matian di Laverkurti, i cili në atë kohë kishte nisur të mbledh toponimin e krahinës së matit, leksikun, ngjarje historike
dhe artefakte etnografike dhe arkeologike. Në kërkim të identifikimit të vendit të Shën Trinis, ai gjurmoi për disa vite emërtimet e kishave në terrenet e fshatrave të Tomatit. Toponimet e mbledhura i konsultoi edhe me relacioni kishtare dhe studime të deri atëhershme mbi shtrirjen e kishave në mesjet. Përveç këtyre, ai pati letër këmbime edhe me disa drejtues të këshillave të fshatrave të krahinave fqinje, por përgjigjet e tyre ishin negative, pasi në territorin e tyre nuk kishte kisha me emrin Shën Trinia apo ndonjë trajt e përafërt me këtë. Të vetmin toponim të ngjashëm me këtë emërtim, ai e lokalizoi midis Katundit Shëlli dhe lagjes Dazian të Macukullit. Mbi kodrën e ballës, në dharbël, ndodheshin rënojat e një kishe të vjetër me emrin Shndritat. Ai konstatoi dhe u bind se emri Shndritat, që përdori në popull, ishte trajt e dal nga shkurtimi i emërtimit Shën Trinitat, të rjedhur prej latinishtes Sancte Trinitat. Në mbështetje të tezës se, ku vendi u zhvillua në këtë Shndritat të lokalizuar prej ti, Tilaver Kurti i referojt fakteve se Lisi i Matit shënojt si qendër peshkopale, tregtare dhe administrative që nga shekulli 15. Lisi i Matit shënojt si qendër peshkopale, tregtare dhe administrative që nga shekulli 15, nga ku vareshin gjithë kishat e Matit, Mirditës, Kthellës, Selitës, Lurës, Katërgrykëve, Muhrit, Luznis, Çidhnës, Reçit, Dardhës e deri në ujmisht të Lumës. Kjo shtrirje kishtare përkon me kufit etnik të kastriotëve me zanafillën e tyre në mat. Nga ana tjetër, Lisi gjendet afër Stellushit, Seli e kastriotëve deri në pushtimin e Krujës. Veç kësaj, kodra ku ndodhen rënojat e Shndritatit, Shën Trinis, është afër Stellushit dhe katedrales së Shën Marisë së Lisit, ndërsa kufi me Shëlliun dhe Macukullin është Katundi Shqefën, ku që në kohën e Skënderbeut ishte fisi i kastriotëve. Nga ky fakt, studiuesi Dilaver Kurti, bazuar dhe në shkrimet e Marin Barletit, që i dëshmon kastriotët me origjin nga Mati, ka identifikuar Shqefnin si vatrën e kastriotëve në Mat. Me të gjitha këto rrethana, të paraqitura prej tij, ai thekson se Shën Trinia, ku shkruaj dokumenti i parë i gjuhës shqipe, formula e pagëzimit, është Shndritati i ndodhur midis Shëlliut dhe Macukullit. Pra, lokalizimin e vendit të Sante Trinitatis dhe Emathia, ku më 8 nëntor 1462 u mbajt kuvendi kishtar i drejtuar nga Pal Engjëlli, kryepeshkopi Durrësit dhe ku shkruaj dokumenti më i vjetër i gjuhës së shkruar shqipe, tashmë Dilaver Kurti e kishte kryer. Rezultatin e tij ai e botoi fillimisht në gazetën Rinia dhe në gazetën Bashkimi. Në atë kohë, institucionet fetare ishin shkallmuar dhe lufta kundër besimit fetar ishte e ashpër. Kështu, përveç kontekstit historik gjuhësor, nuk mund të përmendej kisha dhe vendodhja e saj u pranua pa kontestime, sidomos nga krahinorët matian. Nisur nga ky fakt i vetëm, identifikuar nga studiuesi Dilaver Kurti, në nëntor të vitit 2007, afër rënojave të Shën Trinis, u ngrit ky memorial për kujtimor, kushtuar këtij vendi ku u shkruaj teksti më i vjetër i gjuhës shqipe që është zbuluar deri më sot. Memoriali u ndërtua me iniciativën e qeverisjes lokale, ish komuna Macukull. Mbi të u vendosën pllakat informative, ku janë nënshkruar viti i largët i mbajtjes së kuvendit, teksti i vjetër në gjuhën shqipe i formulës së pagëzimit dhe kontributi i çmuar i Pal Engjëllit në këtë ngjarje. Përveç qeverisjes lokale dhe banorëve të shumë të fshatrave përreth, në ceremoninë përuruese kishin marrë pjesë zëvendës kryeministri i kohës, deputet të kuvendit të Shqipërisë, klerik, intelektual, studiues, letrar dhe artist të skenës, si edhe ambasadori rumun. Në fjalimet e tyre përshëndetse, ata lakuan kontributin e kryepeshkopit Pal Engjëlli, i cili erdhi në këto anë për çështjet të organizimit të punëve kishtare, por që njëkohësisht u bë personi që ndezi shkëndijat e fjalëve të shkruara në shqip më të hershme që njohim deri më sot.
Prej disave u lavdërua edhe kontributi i çmuar i shkencëtarit rumun Nikolaj Jorga, veçanërisht më gjerë për të foli ambasadori rumun. Por se kush e lokalizoi këtë vend si shëntrinin ku mbajt kuvendi kishtar dhe u shkrua teksti më i vjetër në Shqip, nuk foli asnjë, qoftë nga organizatorët, qoftë nga ata që e përshëndetën këtë fest. Tek sarim ullur tek shkallët e këti memoriali me Artanin, kujtojmë ditën kur u përurua kë memoriali. Pas atyre njerëzve që ishim këtu atë ditë në shesh, isha dhe unë, kisha ardhur edhe me statusin e, sepse në atë kohë drejtoja dhe botimin e revistës e Mathja, edhe kjo ishte një ngjarje që ne do ta përfshinim revistë, krahas disa shkrimeve studimore që ishin botuar deri në atë kohë. Edhe me shumë emocione po prisja momentin kur të përmendej emri i babait Dilaver Kurti, sepse ai ishte personi që kishte lokalizuar këtë vend si vendi i shëntrinisë. Dhe edhe mbas informacioneve që unë i kam parë në arkivin e tij, kjo kishte ardhur pas një pune shumë të gjatë. Sot njerëzit që edhe janë shkolluar edhe kanë dëgjuar nga njëri tjetri e lakojnë shpesh që po këto është shëntrinia, po se kush e lokalizoi. Gjau e latin, as organizatorët, as një nga referuesit, atë të rrhoqe e i të shumë fjalit e tyre, nuk përmendën se pse jemi, kush në solim. Ambasadori Rumun Base u afrua duke e lezuar me momentin të pak, sepse do të të shite, a kishte në i pjesë të emrit se kush e zbuloj këtë dokument të ruajtur në arkivat në Itali, sepse normalisht në base këtu do t'ishte edhe emri i Nikolaj Jorgës. Pra, palengjëlli e sa, Nikolaj Jorga e zbuloj, kurse Dilaver Kurti zbuloj vendin se ku është shëntrinia. Nëse do ngrihet një tezë tjetër që jo, nuk është ky vendi, si çka zëra nga profesor që nuk ndodhet në Mat, po ndodhet në Lezhë, po ndodhet në Mirdit, atëherë, ju vjet vula le ta ndrojnë, po për momentin, për drejsa thuhet në Mat, edhe kemi ardhur pikrisht te ky vend, atëherë kush e lokalizoi vendin? Kush e shkruajti formulën? Kush e lokalizoi vendin? Ai që e shkruajti, ai që e rizbuloi, edhe kush e lokalizoi vendin? Sepse atë ditë këtu një person mu afrua dhe më tha që ai zëvendës kryeministri ju tha aty në disave nga ato organizatorat, jeni të sigurt se jemi tek vendi i duhur? Edhe kjo mjafton për t'ju tërhequr veshin që meritat duhet i jepen atij që i takojnë. Arsyeja që përmendëm në fillim të këtij udhëtimi për të risjell në vëmendje kontributin e trefisht, besojmë se ja vlen të lakohet edhe në mbyllje. Palengjëlli ishte personi që në vitin 1462 urdhëroi të shkruhet në gjuhën shqipe formula e shenjtë e pagëzimit të ritit të krishterë, që njihet si dokumenti më i vjetër deri më sot. Nikolaj Jorga ishte personi që në vitin 1915 e zbuloi këtë dokument dhe e publikoi duke i bërë kështu një ndihmës të çmuar historisë së gjuhës së shkruar shqipe. Dilaver Kurti ishte personi që lokalizoi vendin se ku në krahinën e Matit ndodhet shëntrinia, ku u mbajt kuvendi i drejtuar nga Palengjëlli dhe ku u shkruaj dokumenti më i vjetër i gjuhës shqipe i njohur deri më sot. Vetë Zoti e ka bekuar krahinën e Matit, jo vetëm me natyrë të bukur, por edhe me kontribute në formimin e kombit ton. Në gjerdanin e vlerave të trashëgimis historike, siguri çmuar i historisë kombëtare, qëndron edhe shënritati, apo shëntrinia e Matit, e ndodhur në kufin të fshatrave Shëli e Macukull. Këtu, formula e shenjtë e thënë vetëm në latinishte, si gjuhë e kishës së Romës, u tha edhe në gjuhën shqipe, të folur nga matianët e kastriotëve, budit, zogut, barotit dhe kuvendeve kombëtare.